Më ka ngelur peng, baba i voglushit e djeçar që u vra në fier i rënqes të gjithë. Le të vdes, vetëm ta shikoj një herë. Baba i voglushit, Mateo Vasiu, ligori, i ka përlotur të gjithë me thirjet e tia dëshpëruese para gjykatës së fierit. Teksa lotët në sy i antharë, a i shpre pengun e madh që i ka ngelur, të shikoj dhe një herë djalin e ti të djeçar që ju vra pabesisht nga Klodian Çalamani. Të vdes tani dhe ta shikoj çunin atje ku është, është prehur ai për para kamerave. Mëtej, babai Mateo Vasiut është shprehur se fëmia i tij ndjer i kishte bler buk dhe ja kishte çuar në shtëpi autorit, por edhe kjo nuk e kishte ndalur të kryente krimin makabër. Më ka ngelur merak. E nisi çunin për të bler buk. Shkoi çuni, mori bukën dhe ja çoi atje dhe të ma vrasi, vetëm kjo më ka ngel gosht. Të vdes unë, vetëm ta shikoj. Të vdes tani dhe të shikoj çunin atje ku është. Të vdes tani, nuk e dua jetën. Unë sikur jam i vdekur. I vdekur jam, nuk di ç'a të them, është prehur ai.